Përshëndetje, unë quhem Jendita Stojkaj. Jam e lindur dhe jetoj në Gjenevë të Zvicrës, por prejardhën e kam nga një qytet i Kosovës i cili quhet Deçan. Tani jam në kolegj në shkollë në Gjenevë në vitin e parë dhe shkolla më hedh shumë mirë. Përveç shkollës merrem me shumë aktivitete të ndryshme. Shkoj në kurs të hip-hopit, në kurs të vallëzimit shqiptar dhe këngëve. Po ashtu shkoj në kurs të pianos, në kurs të këndimit. Gjithashtu kam mbaruar 6 vjet solfezh që më kanë ndihmuar shumë për pianon.